Përshëndetje shikues, unë jam Ardiana Dragusha. Dhe unë jam Besiana Dauti. Materialet dhe intervista të emisionit sot mund të shihni edhe në kanalin sot Koavizion në YouTube. Ju vetëm klikoni butonin subscribe. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos, me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës. Në vend një dhe kultivohen afro 3.000 lloje të ndryshme të bimëve. Prej tyre, rreth 400 janë bimë aromatike mjekësore. Si pas njësve të natyrës, këto bimë kanë veti shuruese, si dhe përdorën për përgaditjen e qajave, lëngjeve, mëlmesave dhe për produkte farmaciotike, pra sjellin përfitime të shumta pa e dëmtuar biodiversitetin dhe rrezikimin e zhdukjes së llojeve të caktuara. Me agulliqe, mullak të bardhë, rushtariut, boronic, dëllin, thanukël, shtok të zi, shtok të kuq, bli flet vogël, moll të egër, kulumri, pelen, murez një bërthamor, kamomel, ment dhe kërlek. Rreth 700 hektar janë të mbjell në Kosovë, bim këto aromatike mjekësore e të certifikuara si organike. Fadil Milaku, profesori botanikës në Universitetin e Prishtinës, ka theksuar se Kosova është vendi parë në rajon për cilësi, kultivim dhe përpunim të bimeve aromatike mjekësore. Kosova si shtet ka potencial të mirë të bime mjekuse aromatike të cilat rriten si bimë të egrën e natyrë, natyrisht kuadrë të këtyre hinë dhe frutat e molit, edhe prej gjitha këtyre bimeve që përmena që hynë grupin e bimeve mjekuse aromatike, në Kosovë grumbullohen prapërsisht 110 lloje, të cilat lloje eksportohen kryesisht në vendet e Bashkimit Evropian. Rajonet që kanë më shumë të bimë mjekuse aromatike janë Malet e Sharrit, Alpet Shqiptare që literaturë i quajnë si Bjesht në Emna, edhe natyrisht rajoni i Mitrovicës, pjesa veriore, pjesa Shales, rajoni i Stogut, por natyrisht që edhe Kosova qendrore edhe Gollaku ka mjaft lloje të bimëve mjekuse, të cilat mlidhen, grumbullohen, fahen edhe eksportohen në tregun e Bashkimit Evropian. Milaku ka shtjelluar se shumica e këtyre bimeve, të cila gjendën në natyrë dhe mblidhen si bimë organike, përdoren edhe për produkte farmaciotike. Në 10 vitën e fundit, në gjitha farmacitë e Kosovës ka shumë produkte farmaciotike, të cilat në të vërtet për bazi kanë bimet mjekuse aromatike. Këto ilaqe e kanë një të mjeni përparësyse nuk kanë efekte anësore, edhe jonë matë mira se sa produktet farmaceutike që prodhohen, dhe me thonë, në farmaci, pra që jonë artificiale. Për të njoftuar më shumë me bimët aromatike mjekësore, më së miri na e tregon Halit Avdiaj, pronari kompanisë Agroprodukt, i cili ka vite që i kultivon, i përpunon dhe i eksporton këto bimë. Si që thekson ai, gjithçka fillon nga bimët e freskëta. Zakonisht produktet vinë të freskëta. Edhe këtu është një rregullore për atë përgjegjësinë e pranimit, edhe për me njoftu klienton se si duhet të jetë pastërtia e produkteve. Me këtë proces ne e kontrollojmë në hyrje cilësinë e produktit, formën e grumbullimit, mbledhjes, a është mbledhur në mënyrë të rregullt apo jo. Edhe nëse kemi pa rregullsi, i eliminojmë qysh në fillim, qysh në hyrje të produkteve, me qenë se bëhet fjalë për vjelje ditore të produkteve të freskta. Vetëm në Kosovë bëhet grumullimi vjelja e produkteve të freskta në baza ditore edhe shiten si të freskta tek qendrat grumulluese të cilat i kemi organizuar ne si Agroprodukt. Edhe ne vetë jemi si qendrë grumulluese, po ma e madhja në Kosovë, që i garantojmë gjitha qendrat grumulluese që janë të krijuar në Kosovë
që janë 53 qendra që I kemi organizu për grumullimin dhe kultivimin e bimve miksore dhe aromatike. A I shkon më tej duke na treguar në detaje të gjithë procesin e bimeve mjekësore që bëhet në këtë pikë grumbulluese të Istogut. Meniherë, si të pranohet bimë të freshta, I nështruen procesit thajës. Të thëtë, bimë të freshta thahen me tharse artificiale termike me temperaturë të kontrolume. Të thëtë, me temperaturë të kontrolume, po flasim sepse nuk guxojnë me kalu temperaturën 1025 gradë Celsius. Se me kalu atë temperaturë I hupin materjet e mbrenshme bimë. E shini këtë produkt është I kultivuar si janë I kaltër, ku me njëherë mas vjeljes duhet më shtri në tarse edhe më u tha për mirujt në gjyren që shpërshjet se kjo është produkt mas shumë të kultivuar për këtë në gjyre. Edhe pra ta, mi arujt këtë në gjyre duhet dhe mos më tha me tarse. Tani jemi këtu në reportin e përpunimit gjitha bimve. Aktualisht, si shpërshini këtu, është linja për përpunimin e kamomiles, ku përshini që këtu sigurohet vetëm lulja e pastër prej kamomilit, masi është thajo. Këtu punëtohet këtu, po kontrollojnë, përbojnë kontrollin e fundit, ndoj pa rregullsi ose ndoj insekt nëse kalon. Te I këti procesit dhe të paketohet thasë letës, edhe eksportohet për në Gjermani. Avdija I tregon se në kompaninë e ti janë 104 lloj të bimeve aromatike mjekësore, prej tyre 30 sosh janë në kultivim si kamomil, herb, mullag e zez e frutat të ndryshme. Kultivimi I llojeve mjekësore aromatike në Istog përfshin 150 hektar, ndërsa në krejt territorin e Kosovës janë rreth 700 hektar me bimë mjekësore aromatike, ku të gjitha janë të certifikuara si organike. Të dhëna statistikore nga Ministria e Tregtisë dhe nga Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë e Zhvillimit Rural tregojnë se është rritur numri I ndërmarrjeve që regjistrohen për grumbullimin dhe përpunimin e produkteve pyjore jo drunore. Në Kosovë, rrath 20.000 individ merren me këtë punë në 100 kompani kultivuese të bimëve aromatike mjekësore apo qendra të grumbullimit që janë afër 30 deri në 40 dhe kompani përpunuese. Nga kjo, vlera eksportit të prodhimeve pyjore jo drunore në vitin 2019 ishte 16.7 milion euro. Shikoj së dashur, shpresoj t'ju ketë pëlqyer kjo video. Për më shumë si kjo, regjistroheni në kanalin Sot Koavizion në YouTube. Trendet e fundit. Ngjarje që ndryshuan historinë. Të gjitha në Telkos me vetëm 11.5 euro, si dhe internet me shpejtësinë e dritës.